Gja do tjetë Albin Kurti, kryeministër. Është edhe, tash edhe ajo është temë e mirë, sot gjatë mbetet edhe kur janë zgjedhjet, por jemi ka flasim për edhe një dy çështje tjera te këto zotime, thot marrje e masave urgjente për promovimin e reintegrimit të serbëve të Kosovës në polici edhe në gjyqësi. Jemi ka flasim për nevojën të ose të regrutohen qindra polic, ose të kthehen këta që janë tërheqë në mënyrë demonstrative, pa ka shumë e njëta ka me vlejtë për prokuror, me si gjyqtarët e ka një farë sistemi tjetër, jo, minimum merë kohë nëse jo dhe krejtë. Nëse jo dhe energji për mi gjeta ta njerëz edhe veprime politike edhe koordinim politik në teren, a ju duket pak se shumë ambicioze. E domosdoshme, ambicioze ashtë, po ashtë e domosdoshme. Në ne kjo të regon që politika Albin Kurtit që ta përmbys pakun atisarën në vëritë e vendit, që ta përmbys rendin kushtetus në vëritë e vendit, që t'i përmbys institucionet të cilat janë përfacimi sovranitetit, se policia dhe Serbi cili e ban uniformen e policisë e Kosovës, emblemen e policisë e Kosovës, që është gjyqtar, që është prokuror, gjyqësia, prokurori, policia, këta janë sovraniteti. Jo epizodat e shkurta vajtje e ardhjet të vetë Albinit dhe të qeverisë e ti. Këta janë sovraniteti. Kjo është thelbi i kushtetutës tonë. Na jemë largu për idezë bazike për çka kemë themelu këtë vend. Këtë vend e kemë themelu si shtetë demokratik, si shtetë multietnik. Unë jam në nënkryetari kuvendit, që një vjetë të gjysë nuk e shoh listën serbe përfaqësues të komunitetit serb në kuvendin e Kosovës. Unë e di që tash kemë levizme një farë rafshet të populizmit një pjesë madhe njëzve këtë vend. Po për mu nuk është në regull nëse përfaqësues politik të një komuniteti, i cili është i qartë i prezentuar me kushtetut, nuk vinë fare në kuvend të Kosovës. Për mu është po ashtu absurde përpjekja për të pasë kryetar komunas me ka 50 vota në vëritë vendit. Dhe ata qenë prej PDK-s, gabim e kanë. Ju kam thonë atyne, e kam thonë këshëndritës, gabim e kanë. Ku dojmë me arritë në 2024-ën? Me një ide që njëri mund tjetë me 50 vota kryetar i komunës. Nuk duhet bim këtë kurthën ideologjike populiste të Albin Kurti dhe kjo letër të regon që Albin Kurti ka hekdor për këtë kësaj. Edhe hapat që mund të ndërmerën tash me shkarkimin e kryetarve të komunëve do tjenë ma shumë fys për ata të cilët me 50 vota ka ndaj dhere me tash sësa një mos pjesmarë në zgjedhje fare, sësa një largim vullnetar prej postit dhe një proces i rregullt politik. Prandaj edhe lista e Dorë Bokajanis në fakt të regon se si është Amerika Kosovën, se si është Bashkimi Evropian Kosovën, se si është Gjermania, Britania, Franca Kosovën, vëtëm këtë listë të kërkesave e ka hedhë në letë raportusja greke para ndrasimit e Kosovës në kështërosë. Në fjallë tjera, ne do të arikthejmë procesin politik në veri të vendit, do të ketë zhjedhja atje, do të ketë kryetar legjitim që përfaqësojnë komunitetin serb atje, është një interes të shtetit të Kosovës, do të ketë polici multietnike, e cila i kryen funksionet e saja, natyrisht njësitë speciale të cilat e kanë mbrojt sovranitetin, e kanë pun të tyre. Ata mund të vëprojnë prej verët e drejnë dragash, e kanë pun të tyre me regulloret në fuqit policis. Duhet të ketë gjyqtar, duhet të ketë prokuror, se nuk mund të ketë një sistem juridik që landë delegohen në Prishtinë. Se nëse landa delegohet në Prishtinë, kjo hap dilemën qëfar sistemi juridik ke në atë vend. Prandaj edhe këto gjëra i thamë, si kam tha para 2 vjeç në kuvend të Kosovës, ku atë ditë kur serbet i kanë largu uniformat e policis, që ka qenë një hap i menduar mirë i Serbis, po që ka qenë një ledzim totalisht i gabuar i Albin Kurti në raport me situatën e vërit e vendit. Edhe,
Në anën tjetër, në këtë letër të zotimeve, Kosova zotimeve,